Kur ka nisur një javë maraton takimesh për Ukrainën, zëvendës kryeministre e vendit ndodhet në selin e NATO-s në Bruxelles, ndërkohë që në tryezën SBA Rusi nuk ka të pranishëm zyrtar Ukrainas, Olga Stefanishnia. E përdori fjalimin e saj për t'i kujtuar botës se çfarë është në lojë për vendin e saj dhe sigurinë europiane. Asgjë nuk mund të vendoset për Ukrainën pa Ukrainën. Duhet të kuptojmë se kërkesat e Rusisë ndaj aliatëve tan nuk mund të konsiderohen propozime për negociata. Agresori nuk mund të vendos kushtet derisa tanket ruse të jenë jashtë Ukrainës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg po monitoron ndërkohë praninë e trupave ruse në kufirin Ukrainas. Ai po përgatitet për të gjithë skenarët dhe të mërkurën do të drejtojë mbledhjen në Këshillit NATO-Rusi. Në përpjekje për të shmangur konfliktin armatosur. Ne duhet të jemi gati nëse Rusia zgjedh të përdor forcën e armëve dhe përballjen në vend të bashkëpunimit. Ukraina po kërkon antarësimin në NATO, por është pikërisht kjo ajo që Rusia kundërshton. Ekspertët thonë se antarësimi nuk është i afërt. Në ditët e sotme nuk ka arsye përse Ukraina të mos bashkohet me NATO-n. Forcet armatosura të saj janë modernizuar. Ushtria Ukrainase po arrin standardet e NATO-s. Ndaj nga këndërshtrimi teknik nuk ka motiv për të penguar antarësimin e saj. Problemi sot është i karakterit politik. NATO është ndar me këtë çështje dhe përsa kohë politika është ndar, kam frikë se Ukraina do të qëndrojë në dhomën e pritjes. Dhe ndërsa Kievi pret, fati i tij mund vendoset nga fuqitë më dha, SBA dhe Rusia.